Zëvendës ndihmësi për kthim në qeverinë e Kosovës, Radojica Radomirović ka shkruar të dielën në Facebook se në Leposavić ka pasur tentativë vrasje ndaj Marko Jablanovićit, antarit të partisë Nenad Rašić. Ai ka thënë se në orën 5:05 minuta deri në orën 00 në Saçanis për balë kafenes klubi B është tentuar të vritet shoku dhe bashkëpuntori tyre Marko Jablanovic, po ashtu ka thënë se sulmuesit i ka dështuar arma që kishte planifikuar të kryente atentatin, po ashtu ai ka akuzuar Beogradin se qëndron prapa kësaj. Ngjarja tragjike nuk ka ndodhur pasi sulmuesit i ka dështuar arma automatike e tipit Scorpions. Nuk ka dyshime se pas atentatit qëndron regjimi Beogradit si dhe Radojčić dhe kaubojt vëndas Zvlak Kosimić dhe Zoran Todić. Gjithashtu duat t'ju njohë ngjarjen e ndodhur para zgjedhjes në Apos 2. Dihet gjithsesi se unë dhe Marko e mbështetëm Aleksandër Jablanovićin për të sjellë ndryshimin e nevojshëm në Leposavić, po ashtu ai përmendi largimin e Aleksandër Jablanovićit nga zgjedhjet lokale të vitit 2023 në veri të Kosovës, duke shtuar se edhe antarët e partisë së tij i janë ofruar oferta nga regjimi i Beogradit. Pasi Aleksandër Jablanovic ra dakord me Beogradin dhe Aleksandër Vulin, Vučićin dhe antarin e Bijas Dimićin, që për disa para dhe privilegje të tjera të tërhiqej si kandidat për kryetar komune në Leposavić, Marko dhe Navilni u përpoqën të rifitonin dinjitetin e nevojshëm dhe të merrnin në jetën e tyre në dorë. Në takimin e fundit me Aleksandër Jablanovićin na paralajmëruan se jemi në rrezik të na vrasin sepse po punojmë kundër interesave të regjimit. I bëjmë thirrje kësaj radhe që Aleksandër Jablanovići të dalë publikisht dhe të thotë se me kë ka pasur një bisedë të tillë. Gjithashtu që nga ai moment Aleksandri, i cili në atë moment i shiti të gjitha mbështetësit tan për para dhe bleu një xhip dhe një makinë katër këndësh, për mua është pjesëmarrës i drejtë për drejtë në tentativën e vrasjes së Marko Jablanovićit, si dhe automjeti i një patrioti, një punëtori palodhur dhe një narkoman. Pretendimet e mia janë të bazuara, ka thënë ndër të tjera atje. Gjithashtu, mua dhe Markos na ofroi Aleksandër Jablanovići të merrnim lokale, apartamente dhe para, dhe kur nuk e bëm, Aleksandri na paralajmëroi se mund të na vrisnin. Po ashtu, më duhet të informoj opinionin se nga ai moment Aleksandër Jablanović nuk flet as me fëmijët e mitur të Markos, të cilët nuk kanë asnjë faj. Ftojmë të gjithë qytetarët që t'u dalin përballë kaubojve vendas dhe të mos kenë frikë nga kërcënimet dhe shantazhet, të shkruan ndër të tjera.